Do të fillojmë me drejtoreshën artistike të Ziko TV HD, e ftojmë zonjën Edona Memini. Edona! Hajde dhe pak më të. Mirëmbrama, mirë se erdhe. Mirëmbrama gjithve, faleminderit shumë që keni ardhë gjithë edhe që keni pranu ftesën tonë. Unë jam Edona për ata që kam folë veç në telefon me mu. Në rregull, unë jam këtu për me i nda dy çmime të Ziko TV, Ziko TV femër dhe Ziko TV mashkull. Për ndryshe, do të patjetër me i falenderu masi edhe jam si organizatore e kështu, First Channelin për transmetimin edhe realizimin e drejtpërdrejtë që po e bojnë, Alsatin që do ta transmetojnë në ndërkohë edhe këtë spektakël, si dhe Arkivën Shqip që po e bën transmetimin live stream në YouTube. Në rregull, për fillim po e ndaj çmimin Ziko TV HD Male. Pasi jam femën kam qef gjithmonë djemve, unë mi u dhonë përparësi e kundërta. Shkon për KGB, konga Qyteti Jem. Ma i miri n'botë, është qyteti jem. Pëlqen, pëlqen, aty ku deti flen. Edhe pse m'vjen pak inat që nuk është shteti jem. S'ka lidhje, Ulqini është njëjti ven. Lekësen, po ju duheni me na dit nere. Urime. Se ti a keni dit, po na e keni dit vere. E masi pare sa keni ere. Mirëmbrama pikësëpari. Kjo është nder për ne jena artista të ri. Kjo është nder për neve me qenë mesin e juve këtu sonte. Ë për këtë çmim mas shumti do të më ju falenderu produksionit Front Media, që e kanë bërë një videoklip shumë të mrekullueshëm, Henor Halilit edhe Leart Limës. Ë du mi falenderu edhe dy kolegët e mi, faleminderit shumë. Kënaqnu. Natën e mirë.